Prokuroria e Cavajos ka rimarë në pyetje Marsida Qatjen në lidhje me ngjarjen e ndodhur në banesën e saj në lagje numër 2 të qytetit, ku një person u vra dhe një zyrtar i burgjeve mbeti i plagosur mes natën e sejntes. Shkak për përsëritjen e dëshmisë janë bërë deklarimet kontradiktore në media dhe para oficerit të policisë gjyqësore që 30 vjeçaria dha pas ngjarjes. Në media Qatja tha se nuk ka pasur lidhje intime me Dritan Haxhollin, ndërkohë në dëshminë e saj përpara hetuesve pretendoi se ai kërkonte marrëdhënie seksuale duke e kërcënuar. Ndërkohë 30 vjeçaria ka folur sërish për mediat nga pashekurave të dritares së banesës në Kavaj, duke treguar versionin e saj për ngjarjen, ku Dritan Haxholli u vra nga Bled Artoçi, shefi sigurisë në burgun e Durrësit. Qatja është shprehur se 41 vjeçari Haxholli e përndiqte prej kohësh, ndërsa ka shtuar se viktima është në kërkim në Greqi, pasi ka vrar dy efektiv policie. Dritani ra dritares ku dhe ishim ulur. Po. Direkt, domethënë do të vras. Po po. Do ju vras, i thash hajde që të sohu hyr brenda dhe flasim si njerëz. Hapi derën dhe qenë këti Bled Artoçi, tha. E njiste. Po po, patjetër. Edhe i gjujti direkt. 30 vjeçaria shpreh hapur mirënjohje për shefin e sigurisë së burgut në Durrës Bled Artoçi, i cili sipas saj shmangu masakrën, ku mes viktimave rrezikoi të ishte edhe fëmia i saj 2 vjeçar. Jo se është shoku im, por mendoj se ai do të ngrihet në detyrë sa më lart. Pse? Po sepse bëri diçka që ne do të kishim vdekë gjithë. Atëherë Dritani ka drejtuar armën tek fëmia im, që sapo po i gjunte, i ngeci dhe arma. E gjithë skena ka ndodhur në sy të djalit 2 vjeçar. Psikologët kanë ardhur nga bashkia Kavajës. S'kam përfundim, po fëmit janë shumë mirë, e vetmi që po e përjetoj keq dhe mdel çdo minutë. Jam unë. Bashkëshorti Marsida Qatjes për 2 vitesh është i burgosur në Gjermani dhe ende nuk është njoftuar për çfarë ka ndodhur në shtëpinë e tij në Kavaj. Si do t'ja tregoni? Atëherë këtë pjesë e vuj shumë. Marsida Qatja mohon të ketë përdorur lëndë narkotike, ndërsa u filmua teksa pastron gjurmët e gjakut të burrave të vrarë e të plagosur në banesën e saj. Nuk du të flasë më për këtë gjona, sepse janë gjona të kota, përshë gjdo sekundë kam imajin, më delë gjdo sekundë për parë. Po i pastron vetë një latë e gjakut? Sepse asë një mund të bëndë të dotë. Ngjarja e rëndë në Kavaj ndodhi mes natën e sejntes, ku Dritan Haxholli shkoi në banesën e Marsida Qatjes dhe e qëlloi me armë pasi ishte njoftuar se 30 vjeçaria ndodhej në shtëpi me 3 persona.